Luftanda e informalitetit kanë nxjerrë në pasë në shumë raste bizneset e mëdha janë regjistruar si biznese të vegjël për të shmangur në këtë mënyrë taksat e larta që duhet të paguajnë. Kreu i autoritetit kontrollit ushqimor në Vlorë, Renato Banushi, pjesë e task forces, bën me dije se të gjitha bizneset do të ndryshojnë status sipas xhirove që bëjnë. Mbas kontrollit të tanishëm, do të fokusohemi kryesisht te disa fast food që janë në qytetin e Vlorës, që në pamje të parë janë biznese të mëdha, do të thoja, ne prodhojmë dhe operojnë si biznese të vogla. Do të besoj të kemi bashkëpunim me tatimet për kalimin e këtyre biznese në biznese të mëdha, dhe do të pajisin gjithashtu dhe këta me qërkullat për me licencë. Në rast kundër, do të jepet pezullimi i me njështë një gjitha këtëre subjekte. Në informalitet kanë punuar edhe fabrikat e prodhimit të vajit ullirit dhe kantinat e verës, të cilat pritet të kalojnë në sitën e task forces për të formalizuar edhe këtë sektor të tregut vendas. Aktualisht autoriteti kombëtar i ushqimit është duke inspektuar të gjitha pikat e përpunimit të vajit ullirit dhe kantinat e verës. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit do të kenë një prioritet më të madh në këtë drejtim për sa i përket kontrollit, për arsye sepse pjesa dërmuese e këtyre stabilimenteve, do të pajisen me QPL, që është licenca apo shkalla siprore e domacionit, që tregon një prodhim sa më të sigurt për konsumatorin. Masa ndëshkimore deri në pezullim të aktivitetit pritet të ketë për bizneset që refuzojnë të nënshtrohen procedurave ligjore.